Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ekspertët, ja që farindot organizmi tuaj kur hani karota gjdo ditë, do mrekulloheni. Në filimet të kultivimet të saj, njërzit e përdonin karotën për kura mjekësore. Më vonë e kuptuan se ajo kishtë potencial të shkëllqyër në kuzhinë. Karota ka të pak të në 5.000 vjetë që rritet në bikët të tokë, por asë një nuk e di kohën e sakë se kur kjo perime u shfaq për herë të parë. Me kalimin e viteve, karota u rendit me sushqimeve më të shëndechme për organizmin. Ekspertë të thonë se njërësi duhet të hanë karota gjdo ditë që të përfitojnë të mira të vazhdueshme shëndetsore. Fibra të kë karota Një racion me karotat të prera përmban 3.6 gram fiber, e cila mban stomakun dhe arterje të pastra. Në këtë mënyrë shmanget të reziku i së mundjeve kardiovaskulare, kolesterolit të lartë, konstipacioni dhe hemoroideve. Fibra regulon që në gjak dhe është e dobishme për të humbur në pesh. Vitamina A dhe beta-karoteni Karotat janë dërburimet kryesore të vitaminës A. Një racion me karota ofron 1069 mikrogram të kësaj vitamine, duke të kaluar dozën e nevojshme prej 700 mikrogram për femrat dhe 900 mikrogram për meshkujt. Vitamina A është do mëzdoshme për shëndetin e syve, lëkurës, dhëmbëve dhe kockave. Ajo u vjenë ndim që lizave, për të rritur normalisht, beta karotenin ndimon të parendaloj problemet shëndetësore të nëzitur nga mosha, si së mundjet koronare. Vitamina K, një racion me karota ofron 16.9 mikrogram të vitaminës K, ose 20% të dozës të rekomanduar ditore. Vitamina K luan një rol thelbësor në mbarvajtjën e qarkullimit të gjakut dhe shëndetit të kockave. A rezikoni nga beta karoteni i tepërt, grënja e sastive të mëdha të beta karotenit nuk ju vë në rezik nga një mbidoz dhe mundshme e vitaminës A. Organizmi e di vetë regulloj sasin e nevojshme të beta karotenit që ka nevoj. Me gjitha të nga anë tjetër, Nëse konsumoni sasi të më dha karoteni, do të përbaleni me një zverdje të lukurës. Lungu i karotës nuk duhet hequr. Sa i përket karotës ju duhet që ta konsumoni atë një ose dyherë në ditë. Ndërko, lukura e karotës përmban gjusë më në antioksidantëve që gjenden të kjo perime e nën tokës. Karotat pasit i keni larë mirë, gatuani me avullë, ose hajni të pagatuara duke i përfshirë në salata apo lëngje frutash. Dihet që perimet janë shumë të dobishme për ne, por a e dini që duhen grën karota qdo dit, kanë vlera anti-inflamatore. Një nga rësyet më të rëndësishme pse duhen konsumuar karotat është kapaciteti anti-inflamator, ato ndimoj në parendalimin e dhimbjeve të trupit, dhimbje në kokës dhe të stomakut. Përmjërsojnë tretjen, karotat janë një nga burimet më të mira të fibrave, ndimoj njërzit të cilët kanë probleme me tretjen. Përmbajnë, vitamin B dhe magnez janë të pasura me fibra. Duhet të konsumoni shumë fibra që të qëndroni të shëndetshëm, por shumica e njërzve preferojnë të konsumojnë krundet e grurit dhe tërshërënë, në vënd të diçka e më naturale, si karota. Ajo përmban shumë fibra të dobishme të cilat kanë shumë pak kalori. Nëse jeni të uritur, hani një karot dhe do të keni ndjesin e ngopjes, karota tretet shumë letë se të gjdo ushim tjetër që përmban fibra. Kanë veti antiplakje, karota ju ndimon të qëndroni të rinjë, jo vetëm në trup, por edhe në mëndje. Duke ngrën karotat qdo ditë do të ambani trupi në gjëndje shumë të mirë për një kohë të gjatë, kanë veti antibakteriale. Karotat luftojnë bakteret, ato ju ndimojnë të luftoni viruse dhe parazitet në mënyrë naturalë. Duke përdoru karotat qdo ditë, shumica e së mundjeve që mund të keni do të zhduken. Luftojnë aknet Karotat ju ndimojnë të keni një lukur të pastër dhe të shndriqme, me ndime në vitaminës A. Konsumimi e karotave ju ndimonë në luftën kunder akneve, inflamacioneve dhe gjërave të tjera të pakënçme, që i ndodhin lukurës tuaj. Ngronja e karotës është shumë më e dobishme, më naturalë dhe më e lirë, se gjëdo trajtim tjetër artificial në përmjërstimin e lëkurës. Pini lënk karote në mëngjes dhe i thoni mjërë mjekut. Karota është një perime që largon toksinat nga trupi. Nëse hajt e freskët e zirë, apo edhe e bërë lënk, nga ky perim mund të përfitoni shumë të mira shëndecore. Një studimi fundit ka gjetur se burrat që konsumojnë lënk karote regullisht kanë gjasa më të vogla që të pësojnë sulm në zemër. Karota është burimi kryesor i vitaminës A, e cila është shumë e rëndësishme për shëndetin ton. Konsumimi i lëngu të karotës në mëngjes, ndihmon në përmjërsimin e shikimit, pasi i është burimi vitaminës A, kë lëngë rigeneron që lisat e trurit. Disa studime thonë, se për shikim të mirë duhet të hanjë dhe karotë të freskët. Fibra që ndodhe në karotë ndimojnë edhe në humbjën e peshës. Studimet të rekomandojnë se lëngu i karotës është i ullët në kalori, pra mundëson që të bëni djetë të shëndechme, nëse dëshironi që të humbisnin në peshë. Një gotë lëngë karotë gjithashtu parëndalon kancerin dhe së e zemrës. Si pas disa studimeve është gjetur se karotat mund të jenë një burimi shkëllqyër i kimikateve bioaktive për të ndimuar trajtimin e leukemis. Ndërsa në raport me sëmundjit e zemrës, studimet thonë se lëngu i karotës mund të zvogëloj nivelin e kolesterolit e cila ndikon drejt për së drejt në sëmundjit e zemrës. Nga lëngu i karotës mund të përfitojnë shumë edhe gratë shtadzëna. Lëngu i karotës është imbushu me disa nga lëndët ushqyese thelbësore dhe mund të sugjerohet për një shtatëzani të shëndetshme. Me gjitha të gratë shtatëzëna duhet të konsultohen me mjeku në tyre për stasin e nevojshme të konsumimit të lëngu të karotës. Lëngu i karotës konsiderohet si një prej pjeve që bëjnë mrekulli në shëndetin e njërzve. Ky lëngë vërsohet nga të gjithë mjekët, nutricionistët, si një lëngë me vlerat të larta ushqyese, pas të siguron sasi të konsiderueshme të kaliumit dhe vitaminës C në trup. Konsumi i ti forcon imunitetin dhe përmirësohet, ndër të tjera shëndetin e lëkurës dhe syve. Lëngu i karotës përmban lënd të panumër të aushqyese dhe pigment e të tila, si luteina dhe zeaxantina, të cilat veprojnë si antioksidant dhe loftojnë radikalet e lira. Lëngu i karotës mund të rrist imunitetin dhe funksionet e sistemit imunitar, vitamina A dhe C që gjende në lëngë veprojnë si antioxidant dhe mbrojnë që lizat imune nga dëmtimet e shkaktuara nga radikalet e lira. Konsumimi sastive të vogla të lëngu të karotës mund të ndimoj në ullin e nivelli të shëqerit në gjak, në veçanti studimet kanë të reguar se përmirësonë, dhe mikrobiomën e zorëve. Lëngu i karotës ka të njartë të ndimoj në ullin e reziku të shfaqes së së mundjeve të zemrës. është një burim shumë i mirë i kaliumit, një metal që lua një rol shumë të rëndësishëm në reguvimin e dur të presionit të gjakut. Një djetë e pasur me kalium është reguar se mbron nga presioni lartë i gjakut dhe goditja në tru. Mbron mëlqinë. Karotenoidet mendohet se rrisin shëndetin e mëlqis, me shumë studime që sugjerojnë që efektet e tyra anti-inflamatore dhe antioksiduese mbrojnë mëlqin edhe nga dhja mostja. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi nderi që e patë videon tonë.